Shqiptarët do të paguajnë shtrenjtë biletën e udhëtimit me avion. Kompania koncesionare e aeroportit Nën Tereza ofron tarifat më të larta në rajon dhe ky fakt ka stepur edhe interesin e kompanive që njihen si low cost apo me çmime të lira. Këtë fakt e pranon edhe drejtori aviacionit civil, I cili thot se qeveria shqiptare do të negocioj me kompaninë koncesionare për të gjetur një zgjidhje. Që të kesh një kompani low cost do t'i ofrosh asaj kompanie një aeroport të dytë me taksa më të ulta. Tarifat janë më të larta në rajon. 30% më të larta se Kosova, Maqedonia, Malizi, po negociohet me tia për gjetje një formulë pozitive që të ketë mundësi që këto kompani low cost të fluturojnë dhe në vendin tonë. Pas falimentimit të kompanisë Belair, tregu I fluturimeve ka shfaqur një tendencë rëndëse të çmimeve. Bëhet fjalë për destinacionet kryesisht drejt Italisë. Si pas agentëve turistik, një bilet udhëtimi kushton sot 100 deri në 150 euro, ose 40% më lirë se disa muaj më parë. Jo më larg se para disa ditësh një kompani italiane që operon te ne ka bërë oferta duke filluar nga 45 euro përfshirë taksat shkon dhe 70. Momentalisht është kjo oferta e momentit, por gjithmonë kundrejt destinacioneve italiane. Kjo tendencë ndjehet, natyrisht nuk është aq e dukshme. Në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza operojnë 11 kompani, nga të cilat 6 prej tyre ofrojnë destinacionet italiane. Ndërkohë që brenda këtij 6 mujori, Drejtoria Aviacionit Civil pritet të licencojë dhe 3 kompani ajrore që do të shtohen destinacioneve europiane. Por deri në licencimin e tyre, si dhe në gjetjen e një zgjidhje me koncesionarin e aeroportit Nën Tereza, çmimet do të vijojnë të jenë më të lartat në Europë.